9 to Shine, iniciuar nga Tim Tebow Foundation me mbështetjen e ICF Church dhe Jonathan Center, bëri bashkë personat me aftësi ndryshe në Tiranë duke shprehur dashurinë dhe përkrahjen e madhe që ata kanë. Tim Tebow, lojtari I njohur I bejsbollit në Amerikë dhe bashkëshortja e tij Demi-Leigh, e konsiderojnë ardhin e tyre të parë në Shqipëri si një përvojë të paharrueshme. Qëllimi I një mbrëmjeje për të shkëlqyer dhe arsyeja pse u ndodhem këtu është se ne besojmë se çdo kush ka rëndësinë e tij dhe se Zoti ka një dashuri të madhe për secilin. Ne sjellim mundësinë që këta persona të kalojnë mbi tapetin e kuq dhe të festojnë. E nisëm me Shqipërinë dhe brenda kësaj jave do të jemi edhe në 23 vende të tjera të botës, duke besuar se tapeti I kuq simbolizon vlerësimin dhe kështu duhet të ndihen ata. Për Mark Crawford, drejtuesin e dhomës amerikane të tregtisë, ky eveniment vjen si një vlerësim dhe përkrahje ndaj tyre. Është për të vlerësuar dhe për të çmuar ata njerëz, sidomos fëmijët që janë me nevoja të veçanta. Të tregojmë gjithë botën që janë unik, që janë vlerësuar. Ndërkohë, Ada Kita, drejtuese qendrës Jonathan, ndër të tjera shpreh edhe një kërkesë. Shpresa jonë është që nuk do jemi vetëm ne. Do ketë institucione, do ketë struktura, do ngrihen ca protokolle dhe disa mënyra mbështetje standarde që prit të kenë ku të shkojnë. Shqipëria ishte vendi I parë, por mbrëmje për të shkëlqyer do organizohet përgjatë kësaj jave në 24 shtete të botës, duke ju falur personave me aftësi ndryshe, ndjesinë të qenurit, mbreti dhe mbretëreshë mbrëmjes.